Burri ka qenë ai jo vetëm gjatë kësaj kohe, po gjithë rrugëtimin ka qenë përkrahasi dhe mbështetësi kryesor i imi, për cilin jam shumë, shumë, shumë falenderuese. Ai i ndërpreti studimet e tij për këtë vit, edhe më përkrahke mu. Qysh më përkrahke? Bashkë me vajzën shkojshim në fakultet bashkë. Për shkak që nuk musha me lënë vajzën të shtëpia vetë me to, ka qenë pak një fëmijë që s'ko mujt me lënë, thjesht ashtu i ka pas nevojat edhe kërkesat e saj, edhe u dashë me dalë bashkë në fakultet, ligjërata, edhe Ai që ti qëndrojshe në ligjërata, ai qëndrojke me vajzën jashtë. Po, ai qëndrojke me vajzën në korridor, në ndonjë sallë ku e gjej këtë lirë, në ndonjë klasë tjetër, kudo qoftë, vetë sa me qëndru afër. Edhe gjatë ligjëratave, kur unë ke një zaj bebës të qajt, e dishin që është qika jeme, edhe mjaftoj ke një miratim i kokës të profesorit që dil Albulena, edhe mundesh me dalë edhe me ja plotsu nevojat vajzës. Edhe këtu dishta me cik një sen që në Turqi që e kom gjetë përkrahje prej popullit, profesorëve, kolegëve.